Nga sot, fëmijët e pavaksinuar kundër kolës së keqe nuk mund të vizitojnë qerdhet. Ministria e Shëndetësisë u ka lëshuar kopshteve urdhër që fëmijët pa vërtetim vaksinimi të kthehen në shtëpi. E kjo nuk do të vlej vetëm për Shkupin ku u shpallur epidemi, por vlen për gjithë territorin e vendit. Oficializacija so dokumente od DNS-ka. Me shfaqjate, no, nje ne funksionira me samo na pismeno ova dadeni naredbi. Svaćate? Znači, to je mnogo podamna, je pristapeno kon, i su imali javne izjave deka treba da se vrata tije deca što se ne vakcinirane. Mislim deka dovoljno je senzibilizirano i nema opravduvanje. Imali denešen datum ili pred dve nedelje datum? I pyetur nëse masa për mos pranimin e fëmijëve të pavaksinuar në qerdhe është vënuar, duke qenë se ka kaluar gati një muaj nga rekomandimi, Dimitri tha se nga sot ajo është zyrtare me dokument, por që rekomandimi është zbatuar më parë. Veqe pre dve nedelje go organizirafme ova treta nedela kako su minister za zdravstvo, imajte go i ova vo predvid, tako od kako dojdov odma pristapiv kon toa, не само во територија на град Скопје каде е прогласена епидемијата, туку на цело на државно ниво ќе има ова засилени прегледи инспекциски и ќе барам по секој начин да се зголеми бројката на да се вакцинират тие што се невакцинирани. Ndryshe nga sot, Inspektorati Sanitar Shëndetësor Shtetëror do të nisë me inspektimet e jashtëzakonshme dhe dhënien e vendimeve për ndalimin e pranimit në kopshte të fëmijëve të cilët nuk janë plotësisht të imunizuar me vaksinën DTP kundër kollës së keqe.